Hajde, taki. Hajde, King, i dag. Izdeći atmosferan, Dani. Hajde, taki. Hop, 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 hajde, hajde. Jaša, babo, jaša. Okore, to poša. Jaša, babo, jaša. Okore, to poša. Hajde, džalo, pa. Džalo, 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 kurde. Džalo. Hajde. Du skriver den här öjn av. Ni är kongskor. Ja, ja. På neve måste ha brev. Ja, det är på kolla. Hade. På kassan av. På kassan av. Eller på öjn av. Eller på öjn av. Hade. I sukjoman av. Fattor en vazie. Och jag var kassan av. Ja, ja, ja. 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 Bravo! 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 A vazhdojmë pyetjen për bardhën? Hajde. Bardhë, pse nuk e pranon që po xhelezon tepër për Marian? Po xhelezon për Marian? Po. Ja, nuk xhelezoj, po thjesht e kam qejf me ngacmues se e di që bëhet nervoz, tani e lip, sqarim hën çka ki, pse ndodhi çka pate. Pse më thon po xhelozime si u vjen, ja, ja, ja. Maria? Kjo është e vërtetë tash Maria, do të flasë vetë. Sot që e bën për të më ngacmuar që të acarohem o të qesh, nuk e di. Dyet ka pak. Ați cum e pyetjen e Florentit të Çara? Po, po. Kingi. Kush është më pik? E kush është Mariu në mes Bardhit edhe Andreas? Maria dhe Andrea. Bardhi Andrea. Bardhit edhe Andreas. Kush është më real dhe kush është më pik? Së di valla çtu. Do të më dhoni emrat. Duhet të më pak tjetër pish. Andrea është më i drejti. Andrea mai drejta. Do më thon për bordi do më thon kë ka më fej. Ç'më thon? Do më thon Andrea, është më rrit bordi më fej. Po. Okej. Okay. Maria, a ki më njoft edhe çuna tjera apo ki më mboj pëlqimin veç për bordin? Besoj vetëm për bardhin. Nuk po t'ni? Vetëm bardhi. Okej, okay, vetëm bardhi. E kena Leo, e? Leo, shpe e ki fokusin veç të Marcelo, apo e ki edhe të shmimi mbal? Fokusin që kam të Marcelo edhe bardhi. Fokusin të Marcelo edhe bardhi. Po. Okej. Okay. Pse bardhi, a mono me ti pse? A mono me ti t'arsion? Se na dojna me nëzirë sa ma shumë Lofa, bëdin. Pa i farbeteje kam ish me bardhin, të se me tjertë kam respekt edhe nuk kam... edhe po me mungus ne kush pëjtyn e në shëjpe, e ka kuptan. Ma shumë më kam e këta. Beteje në ki me bardhin, a? Pa. Bardhe, me komen? Po me në s'ma po kush kam, në se vim. Okej. Okay. Da, më në me ditë arsien edhe pse vesh me bardhin. Një arsima konkrete.